A do të shkoj Rama të betohet tek Ilir Meta? Ku vendi votoi në fund të legislaturës së shkuar shkarkimin e presidentit Ilir Meta? Po tashmë që Meta është ende në zyrë, çfarë do të bëjë Rama dhe qeveria e tij? A do të shkojë të betohet përpara personit që ka shkarkuar ashtu siç e kërkon kushtetuta? Për sa kohë është në zyrë, unë nuk jam zënë me të. Ndarja ime me të është e pakthyeshme, ka thënë Rama për mediat.